Federatat, ministria i ka partner të organizimit dhe partner të punës të cilët mbahet në vendin tonë në kuadër të sportit. Normal që komunikimet i kemë përditshme, pasi që janë të pandalshme punët mes institucionit edhe federatave sportive. Po mendoj që disa federata kanë ngrit nivelin e punës, disa po mundohen, disa ndoshta jo aq mirë, por ne po shpresojmë që dita ditës të ngritet niveli organizativ, pasi që në disa federata nuk është në nivelin më të mirë, thash, po kemi disa federata që janë organizuar mirë dhe po ecin mirë. Normal që raportet mes federatave janë çdo herë raporte profesionale dhe normal që jemi këtu për me mbështet dhe me ata të cilët punojnë me mbështet edhe më shumë. Po shpresoj që në vitet e ardhshme të kemi edhe federata që të kanë edhe më shumë rezultate, për shkak që vitet e fundit ndoshta jemi mësuar vetëm me federatën e judos, të i gëzojmë me rezultate, po kohëve të fundit edhe karateja, edhe federata tjera, e pamë edhe futbollin, federatën e futbollit, po shpresoj shumë që ky nivel i sportit dita ditës të ngritet.